Jemi tubu këtu në emisionin Këngë Zemre. Me Afrimin knojna 4 orë, asnjë kongë s'e knojmë derë. Asnjë kongë s'e knojmë derë. Uno djeksha, hajde flaktë e zjarmit, vaj se lopat morë unë si vjetë. Nuk kena marrë na, kështu, hajde me pas numra na për ato TikToka, na për YouTube, na për ku e di unë shka ato e që janë programet. E maj qemile, e maj kunda, e kuma more, qatë në thot. Ku janë nisën tha ata po hajmë kërkush s'po thot. S'pe lyp kripën Jo, kërkush. Ata ha, unë e ha, ata ha, unë e ha. Unë ngina ketë, erë të qaje, unë atë pitë të shkum. Edhe kur dëllën pitë e dera, hajde në të një mirë. U këthi kitë e Bonari. U këthi të Bonari e nëzë. A, hinë në Bonar, ta që afrim që të një sa, kena dalë, pi Bonarit. U knaqem tu i knue bredjal, u knaqem tu i knue bredjal, se la la te kue bredjalo. Mundohet me bo atë grupin për vetë. Vete është problem. E une kam qatë mirë që une asnjëherë nuk kthena ka grupet e din gjithë kolegët. Une kur bashkëpunoj me tjerë muzikanta, une pranoj se unë jam aty i shkum, nuk jem ardhë ata në shtëpi teme. Kur shkojnë në shtëpi tone, une